ITVR Albania prezanton Ella. Shpresa Tuqe. Përshëndetje mikeshe Kamriale, Shukarkavilenko programi avdisuno, Shpresa Tuqe, li faleminderit katena zgjidhime amen, mei si nominaze. Limeis nomi Rudina ko divesavdi suneisi e klurata e taqe ki e kësoj shoqeria, ka mund të hinaha ko dyqani tikno apo supermarketi, li të laha pense çdo çi ka këmaha li kana kamaha. Amer mund të vlerësonaha lloqipe, terimaqe tërë obesh jek llojshmëria buhli e produktjenje të freskëta. Po i si rëndësia atë pinxhaha përfitope zgjedhimaqe produktja bazome ollate ka i si estinaqe. Ushqimi estinaqe, veçanërisht ollaka bariona kothan, thena po but shia li lënde para dune, amen ko krahasimi olenca ka prodhona havdie, ko ferme avriko sezoni, li na dyshomaha ka mund të krahasonjon. Athena hale jek luleshtrydhe ko janari, athen sa jek gulipe, jek lengu ka qerele luleshtrydhe, e ma eqe për na bërka, na rezistome. Jek qivlenella, ili ko domate, ko shkurti kundrejte ma eqe, ose o pjeshqe ko je vend. Liola ekspertja Lena pe e parajmaha shëndeteha. Penena ka na pëlqenen e manushen, ca ushqimja ka mund të ven pjesa e shkaktete hamako lengo, o ushqimja vriallko sezoni. O prodhimje sezonje që shpesh qarkullonena Andre Kothanje që qytetetar ko je kvaver. Kothan ka te Biçaldion ko rajonja apo shtetja Vavera. Akia ka ptha se akëva prodhimi i si ki gjendja te qëndronel po but ki ralla ose ki pema. Akia koha ningedha na kokori ki jek shia pollaçi e perimenje, li e frutenje. Poliko vlere po pre e parajmaqe saro vitamine, li mineralia. Po dyqanje e ushqimjenje i si perde domatjenca ko janari, li luleshtrydhe ko nëntori. Sar mund të gjina se soi si estinaqe li kate mund të gjaha qerimaqe jek zjedhi pe pollaço. Kalistonaha kënaca e produktjendar po të freskta ka mund të raklon kistina e pranveraqi. O kajsie si e fruti delikat, saro pjeshqe, ka zbukuronena o frutja amare, ko funde e pranverako. Akla gacmoneno nepsi, e frutjenje ka kameha, ka te ven tere kohenje, siguronjon ka teraqen prodhimje thaneqe, na dyshomaha ka isi, po të freskëta, li po shijaha. Mund të konsumonelen sarfrutja, ose sallate, ose qerimaha reçeli, javinaha, konillai parajmaqe. O panxhari si e ke perimendar ka mund të rakaha kotoro besh, o sezoni lengo i si o fillimin deri ko mashkar e nidhaeko. Po o panxhari e pranverako i si po tiknoli po kovlo, o lende ka, avena po von, ko besh. O panxhari raklolla pe shukar ko frigoriferi ca kurqenje, li mund të hallpe ko ca mënyre. Ca e mënyrendar, avdisune po preferome, hamaqo panxhari i si peqe ose qerade, qerimaqe, jek sallata, perde vleraha. O karrote saro panxhari, o karrote tena jek sezoni o qovje limaqe. Fidonella ko fundo e pranverako li gjalla shukar, deri ko fundo e vjeshtako, ki varësia e klimaqe. O karrote si gjardune, i si po tikne li hanape shiaha, perde coptomeki sallata ose qerade haca. O qershie, aqua fruti populleko i si gullo, shfaqenjolla kothana maro, tere maseqenje qershor, sarthella lionav, ilina beshella but, pra konsumonena kalenda sote muqinen. Tu merë mund të shioneno qershie, sar fruti ose mund të gatonene kopiate gulimaha, peqe ose sallate, i qershia i si perdi, antioksidante, lindimonella kolloqari pe duqengo e kyqenje, o zarzavate li o marule, gjethejenca, sar i lakra e shili, li i rokula li sar i lule radhiqa, o nilai si stina po perdi i jeshilleqenca. Gatonena kalaburimja paradune, skuqinene zeteha ullinjaku, lilengji limonjeku. Shtojnen olla sarsupja, ose han olla na përpunome, sarjek sallata perdi perimenca, ose drithërja vavera pranverore. O praze. Pjesa je kësoj familjaqe sar i purum li i sir i praza i si jek përbërsi jashtëzakonisht ëtëre anendar, ka kombinonedha ki mënyra perfekte, patatenca, vandenca, kërpulle, kahni li but, po tepri. O kivi jek fruti je vendeko, li pranverako. O kivi mund të raqeleko frigoriferi kur qenca të tërën deri sot e ven peqe, li lengjeha. Po si gjarde, konsumonjona e qhe foraha ose akva fruti gullo, li haca shutallo, mund të qelin reçeli, li mund të hanin, i li ki mënyra ka të përdoronella ndë e qhe gulimaqe. O patate neve, o patate ka qerdiona po shpejt, i si ti kine, Kovleli mortja asani, a kja qellalen për sosi me sallataqe, i supa perimenji pranveror, li skuqipe. Na ne nevojaqit e qoronenden. O bizele, i pranvera si o sezoni e pinkuqi ka kale bishtajorja, të freskëta ka olla i si shkëlqeme, nëse ka urdinenalen, peqenalen, shërbemaqe sallata, ose tava. I silla që o bizele, se olla mund të gatonjon gjella, li mund të përdoronjon, supaqe ndryshome, deri ko supre kremoze, li qellamen polloqi ki mënyra mari gatomaqi. O luleshtrydhe, zakonisht raklona sar fruti ko fillimi e pranverako. Ko klime potate, sar lirasella kulmi ko maj apo ili fillimi e qershoreko. Ko klime po shudre. O luleshtrydhe i si sar phurt mashkar e pranveraqe li e veraqe. Sar pollole tikneli jeqhe fundeha haca parno, ko kërcedhi a bërkapo bio i si, sar fruti li bivarsijako, jeqhe shijaha ka na harronjolla kollaj. O repja, o repja majaha vjollc, i si ko kulmi lengo, ko nidhaj li ko fundo e vjeshtako. Somollaha o korri pe po si gjarduno, a vela ki pranvera, repjenca po tikine, po guleli haca po kovle. Tumer mund të gatonen, repja kijek soj mënyra, saro patates kuqime, qerade madje i lipureja. Biva veriako kako divesavdi sune, li të tëra këlla, si mundësia të naraklon, o burimja kamle, qinimaqja këlla perime li frute, sopo bio të ven. Tumer mund të qinen bute produktjendja, tëra kale bersheqe, ko dyqanja ushqimor liko supermarketja. Tërolla ka të ven reja se, sa ushqimja ka isi e stinaqe, thena po but varietete, mendonena kale llojenje, ndryshome. E pa bajenje ki vjeshta, ka i klona kobiqa pe ki perudha caktome e bersheqi. Të tëra këllaj si o shenjella që, ka ollaj si o frutja po perime e stinaqe. O tregja e fermjerje na nesh do të hanete. Somollaha but qytetja li qytetzja, ka ten jek tregu o të ka, pashe, ka o fermerja lokale li rajonale, ndiqinjona toqi, o fromaqe ek zgjedhipe e korrimnjenje lenje sezonale, e komuniteteqe, a kja i si jek e mënyrenda pollaqe, parajmaqe frutenca li perime qidime, kokulmi, estinako pumaro. Lisar bonusi, a kja i si sar phurt komunikomaqe, ka mund të den duma kokori e fermerjenca, si kajmaqe se sar bariolla e ushqimi. Do më thënë, ki mënyra organike ose qëndrome. Tumer mund të puqaren, varitetja neve, ose mënyre kriomaqe, përgatitimaqe ushqimja. Jek mënyra vaver shkëlqeme, raqimaqe frutja perime, liollaha i limas, ose vande, të freskëta. I si ndihmoma komunitetja sar kogav caktome, ose olega vete, ka terena po pashe. Tiqarava godjate ka punonafsa kjek zona rurale, anglase të rinjovafsa koqer, ndalonafsa koqer, jeqero mjaha olega veqi, e shkakteta se ili pinxarafsa la, ka këmafsa të qinafsa vande, thud domate, apo solloj perimengo ka mund të terelsa prodhomej pfullaqi. Penava bindjaha se, o domate ka qinava lasta, o le fermereata, Akoma qilema i ki godi, i shia lenji, biva veriako ka mund të. Qerav krahasimi o lenca ka qinava ko dyqani, li nane o lestinaqe. Ndërsa me mund të qaç mos, hamaqe frute li perime pallal kistina. Nane muçime e buta mendar ka te zgjedhinen o tërë ushqimja, amare ekskluzivisht, bazome o late ka isi aklastinate. O bute qytetengo tena jek tregu lokal, fermeriengo, kokorica maseqenje, linatër o bersha, ose o but amendar, isi bustar dhe pumareje taha, gjimaqe, o tka. Kaçaçe o fermierja Niklona, motojmaqe o produktja pumare. Somollaha isi but në rregull, te qine ko dyqanja ushqimore, kilagja tumari. Ose te qinen brokoli ko janari, li ananasi ko nëntori, limaqe ushqimja po të shishëm, muçime, qenë qmos, ka të zgjedhinen o ushqimja ka isi kostine pumare. Slavinen amare devles amare devles Sosketo bud zaslužine bud zaslužine. Koj ashtite Koj ashtite Iskažine Iskažine E deveskere Mošna dela Koj ashtite Koj ashtite Iskažine Iskažine E deveskere Mošna dela. Blagosio Karik peća vende. Karik peća vende. Taj vinagi. Kagilava sleske. Kagilava sleske. Koj ashtite. Koj ashtite. Iskažine. Iskažine. E devleskere Mošna dela Koj ashtite. Koj ashtite. Iskažine. Iskažine. E devleskere Mošna dela. Isinemri me ko studio Mikeshe Kamriale, ndiqineno programi Shpresa Tuqe, ki pjesa anglal leqi, dindam dume rëndësia që parajmako, palako perime li ofrutje stinaqe, përveçe trupeta, o para e pe shpirteko pra, ki rutine shpirteqi, i si ek procesi për na bërkaj rëndësiako, Sarmonte parava ko barrio pe amaro e shpirteko, i si ek puqi pe qache rëndësiaha, ka mund të qera do krishteri. Ka qerdioha e krishtere, filonea je kjeta nevi, jek miqësia li marrëdhënie nevi. E perëndijaha, o krijusi e dynjajako, ka i si rëndësiaqit e gjinaha, se sar mund të ofronjova ki miqësia amarie dhe vleha, li të jetonaha je kjeta ka kënaqinella le. Rënditindam ca produktja ndihmomaqe amen, ko para pe amaro shpirtëror, ndërso kamahat e pinxhaha po bute perendia li të jetonaha leqe. Kalomaha koha e perendiaha, po rëndësiaha i si, të na kavaha koha e perendiaha, të studionaha li të lexonaha i Bibla, li të lujtinjovaha leqe, të motovaha e puqimaqe li oshjetësimja tumare. Telutinyova ndimaqe, li ullëzomache, jetomache leqe, lavdiache. Li kuptomache se soka ptha te ven ndjeksi e Krishteko. O studimi li lutja, kamblona te ven i pjesa tu Marie taqe e çdo diveqe. Akia Buçolla, je koha e qetë, ko zhagoni e Krishteko. I sinesa të rollaha rastja, ili ollaha nana bërkasi gjardunoso çdo dive, ka mund të qerena këlla, dujt qimona trin romjava vera, sfidomaqi dume devleqi, lutimaha toqi, komateu shov, vargu shov, shkronjolla. Po tu, kana lujtinjoha, hinea ki dhoma tiri, pando udarli lujtinjo, e dadeqe tiro garaduno, liodad tiro, ka diqela tu garaduno, ka shpërblenel tu publikisht, o vargje Sarakëlla, ko Jakobi kapitulli 7, vargu 8, o Psalmi kapitulli 1, vargu 1 lishov, o Marku kapitulli 1, vargu 35 37. Motovela menje, se soj rëndësia që si o nakaj pe kohako, e devleha. Mangjen fali pe. Çdo krishter ka mëkatonedha i lisoqe fillonda jek jeta nevi, se amen thaha jeqe armiqe, ka thedha kholi amen li e perendia. Pra, ka gjinaha kana kënaqinda me perendia, te ndaloneno dia ka qena ka isi gabimi. Li te mangjen fali pe li pastro pe devletar. Angllall tute pranondomo mëkati miro, na garadomi paullësia miri, pendom, ka refenav o shtyni pe miro e devleqe, li tu falindan i paullësia e mëkateqe miro. O psalmi kapitulli 32 o vargu 5. Udhëzonen li dëshmonen, ndahimao paqja pe li o përvoje tu mare e devleha, o lenca ka na diqena le, o dua ka della tu me mundësia, te konsilodonen o dia ka gjinen e devleqe, li ndimonella tu men, riafronjone arsyaqe se sar o arsye, sose qerdile të krishter, kiradha angllall. Po tepri, della tu me mundësi e lavdëromaqe devle, motojmaqe ndo i qeqeva vereqe, i dëshmia tu mari, ose se sar ndimondatu me një perëndia. O Romaqa kapitulli 1 o vargu deshushov penella. Ko fakti mena thava lagj e ungjidheqe se ovi si i fuqia e perendiaqi shpotomaqe olen kapaqana. Po angllall e Judea e po pallall e Greko. Ca vargjava vera mund të studionen, ko pandipe e ungjillizimeha, li e dëshmijaha i si, o Marku kapitulli deshushov, o vargu deshupanj, li deshushov. O Romaqja desh, kapitulli e nja, o vargu desh. Ta konjone krishtëriencava vera, len pjesa ko kishe, ose ko takimja ko krishterjava vera, ndahimaqe inkuraimje kavkavreha, ki jeta e krishtere, limaqe si ka e pekijek mënyra formale, ke mënyra katebarion. O vepre apo suvjenje, kapitulli 2, vargu sarando 2 penella, o laj sine sangulmusja ko zbato pe si kajmako, ko apostulja, ko toqipe, ko pangjipe mareko, liki lutja, o vargjeva vera ka mund të lezoneni si, o hebrenje kapitulli 3, vargu deshu 3, o hebrenje kapitulli desh, vargu bishushtar, jek Pjetri, kapitulli 2, vargu pangji lishov, o hebrenje kapitulli desh, vargu bishu pangj. Jetone shëndeteha. Rakhen koha prehimaqe, jetomaqe jek mënyra e shëndetshme, kujdesomaqe tu mare trupeqe, sarilit tu mare shpirteqe, se o trupi tu maro i si o tempulli e devleko. O vjetonedha, Andre çdo i krishter, mashkar leqe shpirteqe, i shenjt. Diqeno vargja, jek Korintasve kapitulli 3 o vargu deshu shov li shov, deshe nja li bish. Lexoneni libre e krishtere, o lexo pe librengo e krishtere, kolloje ndryshomesi kajmaqe, o dëshmie krishterjenje te ven, biografie krishterjenji, ose i libra li terma specifike, ko pandio pe jeta e krishtere, ose o dume devleqe, ka ndimonen tu men po bute barion, ki jeta tu marie shpirteqi. Ten jek mentore, te te jek mentore ose drejtusi shpirtëror, na ka ptha, ka këlla manusha, ka mothoven tu menje, se sot e qenë, ose ka penen tu menje, te ndiqinen o ullëzimja caktome, po olla tena përgjegjësia te loqaren tu men, li te inkurajonen tu men, kophiri pe tu maro e devlea. Te tendo e që, Sara këva ki jeta tu mari, ka ndimonel tu men te haven po qartë, se so penela o devel, ose se so kamela tu mendar. Akëlla manusha, kamena te dicentumen përgjegjësa ndaje zotimienje, e vendimjenje ka thena ilon diqimae devle. Shembulli e monitorimako, ki Bibla. O jethro ko Eksodi, kapitulli 18, vargu jek li bishu panç, o pali ko jek Thessalonikasve, kapitulli 3 vargu desh, liko Efesianja kapitulli 7, vargu deshu jek deshu duj, i Barnaba ko vepre, kapitulli e nja, vargu bishu trin triandu jek. O Jezus i lio dishepuvja, ko trin bersha, dimaha mësimi, trajnomaha li udhëheqimaha, li popallall, muqimaha lente vazhdoneni butipu mari. Meditonene dumaqe dhe vleqe, akiana ne soforalo qeqerimache, se mund të mendonaha e meditimeqe ose gjereva vera. Somollaha e krishtëreqe meditimi, ka ptha të mendone ollaqe ka lexondan, ki duma e devleqi, ndoshta ki koha tu mari e qetë, ose jeqhe predikimeta ki kisha. Ose pallall jeqhe bisedate ka qerden do jeqheha rreth e dumaqe. Vazhdonen të mendonen, ko vargu ka ollato devel përdoronda, sfidomaqe li mangjen ka o devel të ndihmonel tu men, te haven po but, li te zbatonen o diaki praktika, ko Jozueu, kapitulli jek, vargu 8 shkronjolla. A kja libre ligjeqi, ma të ndahinjoll kur, a këtar ko muj të maro, po mendonjon e divesenje ljer atjaqe, mangjimate veprone, pallall të tërë olende ka i si shkroj me, se o diafora ka të heren suksesi, ko veprimja të mare, o diafora ka përparone. Ljaknavili koha të ndahinjova avdisimaqe, a me shpresonaha ka isnam sa inkurajimi tu menje lindimondam tu men, se rëndësia ha e si të kujdesonjon e trupeqe parajmaha e produktjenca e stinaqe li ki e kësoj koha, po na bëka rëndësia ha i si ili i dieta ose soha paravaha o bari pe amaro shpirtëror. Nëse të hea puqi pe, mangji pe lutjaqe, apo kamea të ndahine amenca o historie tu mare, inkurajonaha tu men të shkronena menje, ki Andresa të vëre Albania, kutia postare shëllu trianda Tiran, të biqena menje, jek emaili ki të vëre Albania e gmail.com, ose të biqena menje, jek mesazhi ki faqja Mariko Facebooki të vëre Albania, deri fora ka vela shukar të shuna amen li o devel të bekonel tu men. ITVR Albania prezantonella. Shpresa Tuqe.